Ma shumë pa bukë be bir po rri sa me bukë. Me kan jeton? Vetën. Vetën. A ki fëmi? Po i kam fëmi be bir ata si po si kushi për veti. Mm. Sa fëmi ki? Katër i kam po. Po del kush me ta çel derën e. Hiç kërkush. Me qysh je gjalla, jo. Hiç kërkush, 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 a djali as kërkush, ja kërkush. Qe kreveti be bir, qe, me drasa, qe, me drasa. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit, jemi në fshatin Brez në komuna e Dragashit, për shkak që më herët kem tek dy familje, ushqim nuk na ka mbet, mirëpo kemi ardhur tek një luke e cila jeton e vetme, po shkojmë na pja hapim derën, po shohim qysh e ka gjendjen, po ja lajmë një zarf e pastaj e kemi edhe kontaktin e saj, ne edhe ju që me i dalë në ndihmë në të ardhmen. Hajde. Edhe më falni për syzet. Oj luke. A je gjallë more? A diçka be bir. A je mirë? Po be bir. A je mirë? Po diçka be bir. A je gjallë? Mirë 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 mirë. Qysh je? Mirë mirë. Ça po ban? Qe be bir qështu? Qysh po kalon? Hiç mirë vallai. Kena dalë me të pa pak me të vizitu. Ani faleminderit. Qysh e ki emnin? Hajrije. Hajrije. Kushi? Hajrije Krasniqi. Krasniqi. Sa vjet i ki? 62. 62. Me kan jeton? Vetën. Vetëm. Vetëm, valla. Burrë a ki? Jo, më ka vdek. Kur ka vdek? Qe 8 muj. Zoti e mëshiroft. Amin, me gjithë ju. Mos u mërzit. Inshallah në xhenet ka shku. Që me ba mirë. Qysh po kalon vet? Hiç mirë, valla. Ulu, ulu, ulu qaty në shkallë, shtirë. Ulu, mos tanin. Hiç, valla. Do kom po më dhomin. Aha. Së pari me bitë kom. A ki fëmi? Po i kam fëmi be bir ata si po si kushi për veti. Mm. Sa fëmijë ki? Katër i kam po. Katër fëmijë. Po katër. Sa çika, sa djem? Dy djem e dy mhm. çika. Dy djem, dy çika. Po. Që ky djali është i jemi. Aha. Ai në shtëpi të veta. Po. Mu më ka lënë burri si në kiamet. Mm. A ka kitë pas ju ma herët atëherë? Po, ma herët, ma herët, kur konë burri gjallë. Ah. E qysh po jeton vetë ashtë? Si mas masi, be bir. Mm. Si mas masi. Vetën keq shumë. Mm. Me shëndet? Qysh je me shëndet? Hiç s'jam me shëndet, hiç. Jo, a? Jo, valla, me hapa, me gjilpana, mm -hmm. që kamat po më dhamin. A po merr pensionin? Po po marr be bir, po në 120 euro. 120. Ilaçe a përdor shumë? Po, po qysh jo be bir, hapa, lukthit, krevit, mm. gjakit, po. që si se në be bir, që të komve, mm -hmm. Qashtu. Po qysh e ka pas emrin burri? Besnik. Besnik. Tash për ushqim qysh po ja ban? A po përgatit a ça po ban? Po qysh po be bir për ushqim kam mm. nevojë. Mm -hmm. Kam nevojë. Po. A po përgatit vetë, a qysh? Dhe një hiç, më shumë pa bukë be bir po rri sa me bukë. Mm. Kush ka me më bo vetën? Po. Kush ka me më bo, si kushi për veti, si kushi. Qështu. Këtu në shpi, qysh e ki gjendjen në shpi? Po qysh ma ka lënë burri? Mm. Me të dhonë me hallkët, me më dhonë me jo një tepije, jo një, një sene, jo një sene, qashtu me të hallkëve. Mm. Pa të pasëm be bir shumë. Po, a po mundesh te mjeku me shku? Jo, vetë s'un muni. Jo, a? Jo, jo, s'un muni. Ku shkon në Dragash, a? Po në Dragash, ishte. Dragash. A ki larg Dragashin prej këtuhit? Po, që Brezna që tu është laki, menjëherë është Dragashi. Mm -hmm. Jo, jo. Kush më çon me kerr mirë, kush më çon, jo. A po del kush me ta çel derën e? Hiç kërkush, Me qysh je gjalla, jo. Hiç kërkush, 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 a djali, as kërkush, as kërkush. Jo. a? Jo, jo, jo. jo. Mm. Që aty rri me një krevet që atje, qysh ma ka lënë burri, ma ka ndreqë një dhëndër me me drasa, me që po, ku po rrin, nalt a poshtë? Që të rri, që të rri. Poshtë, a? Qa ke nalt atje? Hiç kurgjo, vallaj, hiç kurgjo. Hmm? Qështu që bëri bati, deri drasë, deri se në është bajram. Po. Me, me zor, apo bon be bir me zor? A po vijnë bile njerëz për bajram me ta çel derën? Jo, valla, s'janë, Jo, a? jo, jo, A s'janë. ke bo bajram me najkan? Hiç me Sa ke? kërkon, me një doktor Blerimi që aty me vllajin e vet, Mm. ma kërkush hiç. Po, Zoti të nimoftë. Jo, valla, jo. Inshallah e ki shnetën. A, shneti je maroj mo. Maroj me bi shneti je. Mm. Veç me thonë shnet. Shnet, A man që ta me qelë, ke? Jo, be bir, be. Që të pare, ki prej mërgimtarëve. Faleminderit be bir, Amen. e ju bëf shnet, Ja, jo, mos kajt, lutna ju ju. bëf këtë senet e mira, Mos kaj, ju. ku me vetën be bir, ku A me ki telefon? Kam telefonin që aty, e qika që kë... A e di numrin përmendsh? Jo, valla, nuk e di. Jo. Jo, jo, valla, nuk e di. A, nëse ata e gjojnë ata numrin, inshallah, e tregojnë ata ne. Inshallah, be bir, inshallah, inshallah. Qa të ka zbardh dora këtu, qa ki? Jam tu lye diçka që që atje bebi me qyre. Ti vetë po lyna? Po kush bebi? A? Kush e bir? Mos e muno veten. Ti me bo, hajt të me qyre, apo s'e kum lye mirë, a? Mm. Apo s'e kum lye mirë, a? Mos e muno veten. Hajt, pak e shumë, qatë plunin e bir me, këte s'mund, s'dije, shpirti njerit. Po. Zoti t'nimoftë. Amin. Na ban hallall se ushqim nuk të kena pru. Se zakonisht ju çaj edhe ushqim atyne që i vizitoj, po nuk e kena ditë që je këtu. Jo, këtu, këtu jam, këtu. Se kenëm te dy familje tjera. Po. E tani na tregun që edhe ti je këtu jeton. Po, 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 po. E erdhëm. Na ban po. hallall nashta. Hallall, edhe mu ma bon hallall, hallall dhe me një për atje këtu. Amin, inshallah s'kena me të harru. Jo, inshallah. A po hin kadale kallzoj njerëzve pak qysh jeton. Hin këtu mrena kallzoja gjendjen. Po mi. Hajde, ma durën. Hajde, çu. Hajde, hop. Kadal dale, hajde. E unë po munona me siguru numrin tan, që m'ja tregu njerëzve tani. Hajde. Hajde. Qe, qetu rri, qe qetu, këta me kanë heq se qata, qe qetu, këta me kanë dhonë qaty, edhe këta me kanë dhonë krejt, për sevapin e vet. Mos me me keq. Qe, qe qeshtu, qe ku rri qetu, qe, qe qetu, ky djali, qëta u çue, ky djali u çue, kam që dhe këta mi kanë dhonë, qe, qe krevetin e mirë, qe, me drasa, qe, me drasa, qe, qe, me drasa, qe me bo, hajtë. Po. Veç qeto me ki qëto? Vetëm qëto edhe sobane, qëte, edhe banjën, kështu është mirë, kështu po mi kanë heq, mi kanë heq. Qe, edhe banjën, qe. Mi kanë heq për sevap. Për sevap. Këtë këta mi kanë dhonë, këtë mi kanë dhonë. Edhe këto mi kanë dhonë krejt. Bash është, është e qashme i njeri, jo, për sevapin e vet ma kanë, ma ka shtrue. Se këtë mirë kal, kal, kal. Veç për ushqim më mirë kam e nevojë, veç për ushqim. Kur që veç hapa që qështu, për ushqim. Plus 3 8 3 4 9 1 0 6 1 4 8. Faleminderit shumë, e ju bëftë shnet, e jetë. Ato.